Ibn Kaim el-Gjauzije. Kopshti i të dashuruarve dhe shëtitja e të përmaluarve. Sinonimet e dashurisë në gjuhën arabe dhe kuptimet e tyre. 42. Da Mukhamir. Sëmundje e thellë. Në gjuhën arabe, da i thonë sëmundjes, kurse Mukhamir është mbiemër që do të thotë i përzier. Ideja është se dashuria konsiderohet sëmundje që përzihet me zemrën dhe shpirtin. Gjithashtu, fjala Mukhamir ka origjinë të njëjtë me fjalën istakmara, e cila do të thotë robëroj. Kështu dashuria është një sëmundje që përzihet me zemrën dhe e robëron atë. 43. Vud. Dashuri e pastër. Në gjuhën arabe, vud i thonë dashurisë më të pastër, më të këndshme dhe më të delikate, ose dashurisë që arrin gradën e mëshirës dhe dëmshurisë. Nisur nga kjo rënjë, Meveda i thonë dashurisë, Vedud i thonë të dashuruarit. Kjo fjalë është edhe një nga emrat e bukur të Allahut. Dietarët janë ndarë në dy mendime përsa i përket kuptimit të emrit El-Vedud. Njëra palë thonë se në bazë të morfologjisë arabe, Vedud është hiperbolizimi i mbi emrit Vad, i dashuruar, pra El-Vedud është ai që i do shumë robrit e vetë. Pala tjetër thonë se Vedud i thonë të dashurit, por mendimi parë është më i drejtë sepse emri Vedud në Kur'an është përmendur mbas emrit Gafur, falës i madh, dhe emrit Rahim, mëshirues. Ai është falës i madh që i do robërit e vet. Pa dyshim, Zoti im është mëshirues që i do robërit e vet. Dhe këtu qëndron sekreti. Allahu i madhëruar i do të penduarit, pra i do robërit e ti, pasi i ka falur dhe i ka mëshiruar ata, si që ka thënë edhe vetë. Allahu i do të penduarit dhe të pastruarit nga mëkatet. I penduari është i dashuri Allahut, prandaj vudi është dashuria më e pastër dhe më e këndshme. 44. Kulla, dashuria më e ngusht, miqësore. Në gjuhën arabe, kulla i thonë përqëndrimi të dashurisë vetëm të një person. Kjo është një gradë që nuk e pranon ndarjen e dashurisë më shumë se një njeri, prandaj në këtë botë këtë gradë e kanë vetëm dy të dashurit e ngusht të Allahut. Kalilan, Ibrahimi dhe Muhamedi. Paqja dhe bekimi i Allahut qofshin me ta. Allahu i madhruar ka thënë, Allahu e zgjodhi Ibrahimin të dashurin më të ngusht, ndërsa profeti, paqja Allahut qofsh me të, ka thënë, Allahu më ka zgjedhur mua të dashur të ngusht, ashtu si që zgjodhi Ibrahimin. Nëse do të zgjidhja dika për të dashur shumë të afërt prej njerëzve të kësaj toke, do të zgjidhja e Bubekrit. Por shoku juaj, paqja Allahut qofë mbi të, është i dashuri më i ngusht, Kalil, i të gjithë më sheshmit. Unë jam i distancuar nga çdo i dashuri ngusht në këtë botë. Me që kulla është gradë dashurisë që nuk pranon ortakëri, Allahu i madhëruar e sprovoi të dashurin e vetë ngusht Ibrahimin me djalin e tij, i cili i kishte rrëmbyer Ibrahimit një pjesë zemrës. Allahu i lartë madhëruar deshi që edhe kjo pjesë e zemrës Ibrahimit të jetë vetëm për të, kështu që e urdhëroi të bëj kurban dhëbirin. Ajo që kërkoi në të vërtetë ishte kurbani me zemër dhe jo me thikë. Por që të dy, babe birë, ju dorëzuan urdhrit të Allahut, dhe kur Ibrahimi vuri dashurin për Allahun mbi dashurin për dhëbirin, atëhere ai e plotësoi gradën
e khullas, dashurisë më të ngushtë. Kështu që Allahu ja shleu therjen e të birit me bërjen kurban të një dashit madh. Thuhet se një grad dashurie është quajtur kulla, sepse ajo vjen nga fjala tekhalul, që do të thotë zhbirim. Pra, kjo dashuri zhbiron të gjitha pjesët e shpirtit, ndaj edhe është kaq e madhe. Një poet ka thënë: ti zhbirove në çdo hyrje të shpirtit tim, prandaj dashuri u quhet Khalil. Fjala Khalil, i dashur, në gjuhën arabe, përdoret si për gjinin maskullore ashtu dhe për atë femërore, ndërsa Khilun i thonë miqësisë ngushtë. Disa njerëz që nuk kanë dije kujtuan se grada e Habibit, të dashurit, është më e lartë se grada e Khalilit, të dashurit më të ngushtë. Prandaj thanë, Muhamedi është Habibilullah, i dashuri i Allahut, ndërsa Ibrahimi është Khalilullah, i dashuri më i ngushtë i Allahut, por ky koncept është i gabuar edhe për disa arsye. 1. Kulla, dashuria më e ngushtë, është grad dashurie për njerëz të veçantë, kurse mahaba, dashuria është grad më e përgjithshme dashurie. Kështu, Allahu ka thënë se i do të penduarit dhe të pastruarit, dhe për robrit e vetë besimtar ka thënë se i do ata dhe ata e duan atë. 2. Vetë profeti, paqja Allahu të qofë mbi të, e ka mohuar të ketë Khalil, të dashur të ngushtë nga njerëzit e kësaj toke, ndërkohë që na ka lajmëruar se gruaja që donte më shumë ishte Aisha dhe buri që donte më shumë ishte babai i saj, Ebu Bekri. 3. Profeti, paqja Allahu të qofë me të, ka thënë: Allahu më ka zgjedhur mua të dashur të ngushtë, ashtu siç zgjodhi Ibrahimin. 4. Profeti, paqja Allahu të qofë mbi të, ka thënë: nëse do të zgjidhja dikë për të dashur shumë të afërt prej njerëzve të kësaj toke, do të zgjidhja e Bubekrit, por atë e kam vllahën Islam dhe mik të afërt. Ibn Kaim el-Gjeuzije, kopshti i të dashuruarve dhe shëtitja e të përmaluarve. Sinonimet e dashurisë në gjuhën arabe dhe kuptimet e tyre. 45. Hilm, miqësi. Në gjuhën arabe, fjala hilm vjen nga fjala muharama, që do të thot miqësi. 46. Garam, dashuri e vazhdueshme. Në gjuhën arabe, fjala garam do të thot dashuri e vazhdueshme. Në frazeologji thuhet arajulun mugramun bilhub, bur i lidhur pas dashuris. Në origjin, kjo fjalë të regon lidhje pas diçkaje, që ndryshmëri ose detyrim ndaj diçkaje. Për këtë arsye thuhet edhe rajulun mugram, njeri me borxhe, ku gurum është borxhi. Në fjalorin elsiah thuhet garam quhet pasionin ndaj diçkaje, garim quhet borxhliu dhe huadhënsi. Garam i thon edhe së keqes apo torturës së vazhdueshme. Allahu i madhëruar ka thënë për xhehenemin: s'ka dyshim se dënimi i saj është shkatërrim i vazhdueshëm. Gjuhëtari Ebu Ubejda ka thënë në lidhje me këtë ajet se dënimi është shkatërrimi detyrueshëm për banorët e xhehenemit. Arabët e hershëm, duke qenë se dashurinë e konsideronin të këndshme dhe të ëmbël, thuaj se nuk e quanin fare me emrin garam, që ka edhe kuptimet e mësipërme, por të mëvonshmit e përdorin shpesh këtë fjalë për t'ju referuar dashurisë. 47. Huyam, maramandëse. Në gjuhën arabe, emri Huyam vjen nga folja hamma,
që do të thot i iku mendja nga dashuria apo nga diçka tjetër. Huyam i thon gjithashtu etjes madhe, zhritjes. Huyam quhet edhe një sëmundje që prek dhe vet, e cila i bën të mos kullotin. Hiyam u thon deveve të etura. Shumë si i kësaj fjale bëhet him, si që thuhet në Kur'an, pin si deve të etura. Ndërsa, huyam është dashuria maramëndse pra që e bën njeriun si të shmendur. 28. Të dlih, humbje e arsyes. Në fjalorin El-Sihah, thuhet, të dlih i thonë humbjes e arsyes për shkak të dashurisë. Në frazeologji thuhet, dallahu el-hub, i amori mendjen dashuria e hutoi e ma gjepsi. Gjuhtari e Buzejd thot se deluh, i thonë deves femër që thuaj se nuk u afrohet tufës dhe këllyshëve të vetë. 29. Uele, të ronditje. Në fjalorin El-Sihah thuhet, uele, i thonë humbjes e mendjes dhe të ronditjes nga dashuria e madhe. Poeti Elasha thot, ajo u afrua me nxitim me të ronditur nga dashuria e humbur. Të gjitha asaj i ranë, të gjitha asaj ju mblodhën. Një poet tjetër ka thënë, kur nuk flet dot me sudën, shtëpit u lërguan dhe gjelozi e humbi të ruan. Te Uliah quhet shkëputja e fëmijës nga duart e nënës vetë. Në një hadith thuhet, asnjë nëne nuk i duhet marrë fëmija. Bëhet fjalë për rastin e robërve të luftës. Na katun Ualih i thonë deves që i do shumë këllyshët e saj, po ashtu edhe Milah ka po thue të njëtin kuptim. 50. Te Abud, maksimumi i dëshurisë, adhurim. Te Abud në gjuhën arabe i thonë maksimumit të dashuris, i shoqëruar me maksimumin e nënshtrimit ndaj të dashurit. Në frazeologjin arabe thuhet, abadahu el hub, e vuri për fund dashuria. Dhe, tarikun, muabadun, bil agdam, rrugën e shkelur më këmbë. Kështu pra, në mënyrë figurative, dashuria është quajtur te abud, sepse ajo e vë për fund të dashuruarin dhe e shkelatë. Kjo grat dashurie e cila është adhurim, vlen vetëm për Allahun e madhruar. Ai nuk e fal atë që adhurimin ja kushton dikujt tjetër veç ti. Dashuria në gradën e adhurimit është lloji më frisnik i dashurisë. Ajo është e drejt ekskluzive Allahut të madhëruar dhe është detyrim që ai u ka caktuar robërve të vet. Në një hadith të vërtet, Muadhi thot, isha duke udhëtuar me të dërguarin e Allahut, kur ai më thiri, o Muadh, unë ju përgjigja urdhëro dërguari i Allahut. Ai vazhdoi udhëtimin për një farë kohë dhe më thiri sërish, o Muadh, e unë i thash, urdhëro i dërguari Allahut. A i tha, a e di se cila është detyra e njerëzve ndaj Allahut? Unë i thash, Allahu dhe i dërguari i ti e din më mirë. Atëre profeti, paqja Allahut qofë me të, tha, detyra e tyre ndaj ti është të adhurojnë vetëm atë, pa i bërë ortak në adhurim asgjë. Po e bën këtë, a e di se cili është detyrimi i Allahut ndaj njerëzve? Të mos i dënoj me zjarr. Allahu i lartë madhëruar e ka përshkruar të dërguarin e ti si robadhurues në tri nga situatat më fisnike. Sfidën që Allahu u bën i dhujtarve, në udhëtimin e Isras që bëri profeti,
dhe kur ai lutej. Në situatën e sfidës, ai ka thënë: Nëse keni dyshime për çfarë zbritëm robit ton, atëherë sillni një sure, si suret e tij, Kuranit. Në situatën e udhëtimit të Isras, ai ka thënë: I lartësuar qoftë ai që natën e kaloi robin e vet nga xhamia e shenjtë në Mekë. Në situatën kur profeti lutej, ai ka thënë: Dhe se kur u ngritë robi i Allahut t'i lutej atij, kur profetët e mëdhenj ululazm nuk do të pranojnë ndërmjetësimin e madh ditën e kiametit, Mesihu, Isai, paqja Allahu qoftë me të, do të thotë njerëzve: Shkoni te Muhamedi, ai është rob të cilit Allahu ja ka falur të gjitha gjunahet, të hershmet edhe të mëvonshmet. Nga hadithi kuptohet se profeti, paqja Allahu qoftë me të, e ka fituar këtë pozitë të lartë të ndërmjetësimit për gjithë krijesat, për shkak të nënshtrimit dhe adhurimit të plot që i ka kushtuar Allahut madhruar dhe për shkak të faljes plot që Allahu i bëri atij. Cilësia më fisnike e njeriut është qenia e tij rob adhurues i Allahut. Prandaj, emrat më të dashur për Allahun janë Abdullah, rob i Allahut, dhe Abdurrahman, rob i të gjithë mëshirshmit. Emrat më të vërtet janë Harith dhe Hamam, ndërsa emrat më të shumtuar janë Harb, Luft dhe Murra, e hidhur. Emrat Harith dhe Hamam janë më të vërtetët, sepse Hamam vjen nga fjala Ham, merak, dëshirë, vullnet, dhe të se cili prej nesh ka pak nga këto cilësi, ndërsa emri Harith vjen nga fjala Hirth, veprim për pjekje, pra çdo kush është Harith dhe Hamam. Ndërsa emrat Harb, Luft dhe Murra, e hidhur, janë më të shëmtuarit sepse që të dy ngjallin te njeriu pak naqësi dhe neveri.